Bani se si shkoi procesi i zgjedhjes kryetarit të partisë Lidhjes Demokratike. Ka qenë një kërkesë e delegatëve, të cilët i kanë mbledhur në shkrimet, kishin qenë rreth 59 në shkrimet, mbas statutit të thirrni kuvend i jashtëzakonshëm zgjedhur, edhe ajo që mu vërtet më bën më një krenar që e në pjesë e LDK-s dhe një specifike pjesë e LDK-s në podiv, është kultura e procesit në të cilin juve që edhe këne për cilë, një kultura e jashtëzakonshme, kultura e LDK-s, ku votu dhe në mënyrë anonime ma besun për pjesën e mbetur deri në zgjedhjet e rregullta me udhëheqës degën, është nderë për mua. Pse nuk ishte edhe kandidatë tjerë për të zgjedhë kryetar? Ato janë propozime të cilat i bë kuvendi, a e që është më rëndësi kanë qenë tëftuar të gjithë delegatët e këti kuvendi dhe pjesëmore si që pat ishte e jashtë zakonshme edhe i falenderoj shumë gjithë për përkraje dhe një kosisht jam i sigur që kemi me bo punë të mira dhe kemi me fitu besimin e qytetarëve akoma më shumë. I sigurojmë qytetarë që votë aty në drejt LDK-s degës në podujev ka me qenë votë aty në për LDK-n dhe nuk do të ajo votë nuk do të jetërsohet asiherë, do të jetë besim. Ajo kanë penguar thashë themet e jashtme që kanë qarkulluar ditë më parë lidhur me ndoshta pengesat ose të ashtu quajturit kryetar ndoshta dhe paqe? Absolutisht, unë mendoj që njerëzit komentojnë në forma ndryshme, por aja që unë ka qenë në konstatimi imi edhe i të gjithë të tjerëve është që njerëzit i kanë besu LDK-s. Kjo është proces. Sot është e kremiseni, një tavme do t'jetë dikush tjetër, një tavme dikush tjetër, do t'ket këtu procese nuk ndalim, po aje që është më rëndësi, është platforma, vizioni, aje që thjesht është aje që Ibrahim Rugova, kryetari historik, e ka njës dhe një do t'a vazhdoj me nderë. Faleminderit. Faleminderit juve.